White House u themelua me 7 prill të vitit 2001. Në fillim, pronari i kësaj shtëpie ishte punëtori vetëm mekanik, ndërsa vllau i tij punëtori vetëm në lamarin dhe ngjyrosje. Por pas 4 muajsh u punësuan edhe 2 punëtorë të tjerë dhe sot kjo shtëpi numëron 16 punëtorë. Një piknisje të mire tregon dhe fakti që pas 1 muaji punë, njerëzit pritnin që ta servisonin veturën e tyre në këtë shtëpi, edhe pse pritja e tyre mund të zgjaste 3 muaj. Pas profesionalizimit të stafit në lamit e tyre, kjo shtëpi mori një ofertë nga Volkswagen dhe në maj të vitit 2002 morën kontratën dhe autorizimin nga kjo shtëpi, pra nga Volkswagen. Në vitin 2005 filluan të shesin vetura të reja dhe shitën 6 vetura, ndërsa në vitin 2006 rritët kapaciteti i shitjes dhe servisimit dhe në këtë vit shesin 12 vetura. Viti 2007 e rumbullaksojnë me 29 vetura të shitura, ndërsa viti 2008 kjo shtëpi e mbyll me 57 vetura të shitura. Autosaloni White House, për të gjithë qytetarët e interesuar që në posedim të kenë një veturë të re, përveç pagesën të gatshme, ky salon ofron mundësinë e blerjes me kredi në kozgjatje deri në 60 muaj, respektivisht deri në 5 vjet, në të gjitha bankat e akredituara në Kosovë, me pjesëmarrje 20% nga vlera e automjetit të cilat ata dëshirojnë ta kenë. Investimet janë bërë për zhvillimin e aparaturës. Në vitin 2003, shtëpia White House u pasurua me 3 furgone dhe kumorën, pra furën e ngjyrosjes me vlerë prej 40.000 euro. Në vitin 2004-2005, White House investon në ndërtimin e punëtorisë së re me vlerë prej 150.000 euro. Tema e menaxheri i servisit White House. Jemi një staf profesional i cili trajnohem nga Volkswageni një herë në muaj me teknologji më të re. Risit dhe informatat më të reja lidhe me sistemin i marrim nga Hanoverin, nga qendra e Hanoverit, përmes online-it i cili është lidhur në një mënyrë të portalit. Pas informatave dhe risive që i marrim nga Volkswageni, përmes portalit mund të nxjerrim edhe kodimet të cilësave dhe kodimet të radionave. Nëse kemi defekte kyçe, atëherë kemi edhe mundësinë të përdorimit kanalit DIS,
Volkswagenit përmes portalit për informim direkt. Në qendrën tonë White House, në llagerin tonë, posedojmë pjesë rezervë në vlerë mbi 100.000 euro. Por nëse diçka nuk është aty, jemi në gjendje të porositim dhe brenda 3 vite në kushte normale do të arrijë pjesën. Përveç automjeteve të dëmtuara, den edhe ngjyrosjen e tyre dhe riparimin e tyre. Për ngjyrosje dhe riparime japim 2 vjet garancia. Nezir Maksutaj, pronar I qendrës autorizuar për Volkswagen, White House, me Selinë Pej. Në rast shitje të një automjeti të ri, japim garancion 2 vjeçar, brenda Kosovë edhe se ashtu në tërë botën. Garancioni vlen në tërë botën si në Kosovë me kushte të njëjta, me çdo servis të autorizuar ose qendër të autorizuar nga Volkswagen. Në qendrën tonë të autorizuar White House në Pej, në rast servisimi ose riparimit të automjetit Volkswagen, klienti është I mbrojtur me një garancion 2 vjeçar. Klienti atë fakturë ose atë riparim që e bën në White House duhet ta mbajë fakturën me vete në rast defekti ose diçka të ngjashme, ta prezantoj në qendrën tjetër, pavarësisht në çfarë shteti ose brenda ose jashtë Kosovës ta prezantoj atë fakturë te White House. Ata janë të detyruar kontraktisht ta kryjnë riparimin e njëjtë çka është dhe shërbimi edhe te White House. Në rast që një klient që ka servisuar automjetin ose ka bërë riparim në White House ka defekt në një shtet tjetër jashtë Kosovës, është I detyruar ta prezantoj fakturën e White House dhe të njëjtën qendra e autorizuar jashtë Kosovë, pavarësisht cila është detyruar t'ia kryjë klientit shërbimin të njëjtin në bazë të garancionit e cila e jep edhe Volkswagen në Gjermani. Nëse një bashkëdhëtar ka servisuar automjetin e vet Volkswagen në Gjermani apo Zvicër apo ndonjë shtet tjetër dhe ka defekt brenda Kosovës, atëherë jemi të detyruar nga kontraktori jon Volkswagen për mja kryj shërbime falas atij klienti që ka kryj servis në Gjermani. Ato punë I kryjmë në objektet tona në servisin ton White House. Nëse një klient ka servisu ose ka riparu automjetin tek ne në afatin e garancionit 2 vjeçar, nëse ai ka prishje brenda territorit të Kosovës e bëjmë mbartjen falas. Klienti është detyruar të na telefonojë në numrat 044 178 715 dhe 044 403 379. Na e bëjmë mbartjen falas dhe riparimin e njëjtë e ka në garancion, domethënë klienti është I mbrojtur në çdo mënyrë. White House ka kontraktuar policinë e Kosovës për servisimin e veturave të tyre në regionin e Dugaxhinit. Njëkohësisht, disa agjencione financiare të disa kompani të mëdha, të cilat kanë blerë veturat e tyre në këtë shtëpi, janë kontraktuar për servisim. White House, prej vitit 2006, 2 herë në vit bën organizime për test të vozitjes falas. Përpos këtij organizimi, ata bëjnë edhe prezentimin e modeleve të reja, si së fundi që në këtë shtëpi u prezentua vetura e re Golf
6. Qytetarët e nderuar, që sa më shpejt dhe lehtë të keni një makinë të re në posedim, autosalloni White House ju mundson blerjen e veturës me kredi në të gjitha bankat akredituara në Kosovë, në kohëzgjatje deri në 60 muaj, respektivisht 5 vjet, me një participim prej vetëm 20% nga vlera e automjetit. Ju ofrojmë komoditet, siguri dhe ndodhje minimale të ambientit. White House nga s'ni pa branga, kuptoni lirë, vështirë. Volkswagen i veçan në tregun e automobilave.